Kjo është ish fabrika duhan-cigares në qytetin e Shkodrës, e cila dikur prolonte cigare për tregun e brëndshëm dhe për eksport, bashkë me atë të Durrësit. Duhani që prolohej në zonën e nën Shkodrës dhe mbi Shkodrës, grumbullohej dhe magazinohej në këto ndërtesa të mëdha, që tashmë kanë mbetur pjesës së kaluarës. Në vitin 1956, kur u ndërtua fabrika, do të krijohej edhe estrada e fabrikës ku pjesë e saj. Do të bëhej në moshën 24 vjeçare, aktori i njohur i humorit Muhamet Çekini. Grua e kam shumë keq. Gruaja ka shumë adopsu, so me i kolore teme i kam bërë një fund e një fund edhe i bluz, edhe në kote pru, edhe për i papjem. Sot 75 vjeç, ai e kujton me nostalgji kohën kur punonte në këtë fabrikë dhe përvojën si mekanik për riparimin e makinerive. Un kam fillu punë në 73-in, do me thënë, kam kenë në atë kohë 24 vjeç. Edhe kam punu mekanik. Këtu mrapa është uzina fermentimi duhani, këtu është përpunu duhani, është bon deng, pasaj do disa prodhime kanë shku në fabrikë cigare për prodhimin e cigareve, tjerë të është bon eksportis, me thënë, pjesa tjetër kanë qenë ta depot e grumullimit duhanit tu. Vetëm një pjesë e ish fabrikës është privatizuar, por aty nuk prolohet duhan, por këpuc. Të gjitha godinat e tjera të mëdha kanë degraduar. Kjo ndërtesa këtu, mas nësh, ka qenë fabrika e vjetër e cingores. Mandej, mas disa viteve, u bo fabrika tjetër e cingores, e reja atje në fund. Por kjo vjetra, me ti mo e reja se sa e reja, për arsy se ajo ka ra më rëndë kret, kurse kjo jeton prapë. Në vitin 1999, godinat e ish fabrikës së duhan-cigares shërbyen për strehimin e familjeve kosovare, të cilët u larguan nga lufta. Në ato kohra, Muhameti do të rikthehej sërish, por jo për të punuar si mekanik, por për t'i shërbyer vullnetarisht, si ndihmës guzhinjer shtetasve kosovar. Këtu ka qenë menc, magazin, për grumullimin e nimave, ushqimeve që kanë ardhë për njim për Kosovart, kam pas, si me thënë, fatin me kënë rrëth 10 personela, 10 vetë kena pas si personel këtu në me përgadit ushqimet për Kosovart, kena përgadit për 5.000 vetë. Ish fabrika duhan cigares, shërbeu edhe si fidanisht për estradën e Shkodrës, duke nxjerr ikonat të këngës dhe humorit shkodran. Fermentimi duhan ka kënë fidanishta e estradës profesioniste, se këtu janë formu të gjithë që kanë marë pjesë në estradë profesioniste, kanë punu në fermentim. Këtu i fillu me Hasan Smajen, Tana Banushin, Gjosho Vasin, Gzim Krujen, Besnik Qinarin, Bujar Qamili, Tonin Tërshana, Vadnan Bala, kena pas këngëtarë tjerë me Fatmira Pukën, me Shpresa Ganjollën. Në fabrikën e duhan cigares dikur punonin rrëth 2.000 persona, dërsa sot kapanonet janë shkatëruar dhe bimësia kanë mbuluar gjithandej të gjithë sipërfaqen. Në ato vite Shkodra dhe Shqipëria krenohen nga tre fabrika, ajo e duhanit, ish fabrika letrës dhe ish uzina telit që mbanin peshën e ekonomisë shkodrane, kurse sot ato mbeten kujtime të së kaluarës.